Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka thënë se Serbinë presin javë dhe muaj të vështirë sepse sipas tij qëllimi i bashkësisë organizuar ndërkombëtare është ta detyrojë Serbinë ta njohë pavarësinë e Kosovës. Ai ka thënë se çështje kyçe në procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi në kujdesin e Bashkimit Evropian nuk janë zgjedhjet në veri. Mitrovica e Veriut, Zvečan, Leposavić dhe Zubin Potok, as votimi i komunitetit serb në zgjedhjet e Serbisë, as njohja e dokumenteve dhe targave të automjeteve, por vetëm njohja e Kosovës. Ne do t'jemi nën shumë presion, ata do t'përdorin dhe keq përdorin situatën që Serbia ka diçka për të humbur, prandaj vendosin shqiptarët nën sankcione që nuk janë aq serioze dhe në fakt po shantazhojnë Serbinë, sepse ne kemi diçka për të humbur, ka deklaruar presidenti serb në një konferencë për media të dielën në Beograd. Presidenti Vučić ka thënë se Serbia nuk do ta lërë Kosovën të antarësohet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. E siç bën zakonisht, Vučić foli për gjëra të vështira ditë dhe javë të muajit të lehtë. Ata do të përpiqen të zgjidhin shumë gjëra në Kosovë para zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe para zgjedhjeve europiane. Nuk do të jetë lehtë, është detyra jonë të luftojmë dhe mbrojmë vendin ton sa më shumë që të mundemi, gjithmonë e në çdo vend, tha Vučić para gazetarëve. Qëllimi i tyre kryesor është të na vendosin në kornizë ligjore në të cilën ne në njërën apo tjetrën mënyrë do ta njohim pavarësinë e Kosovës, theksoi Vučić. Vučić tha se antarësimi i Kosovës në OKB është çështja kryesore që po shtyhet nga ndërkombëtarët. E kam thënë 1000 herë dhe nuk do ta bëj. Dhe në vendet më të vështira, e kam thënë një gjë të tillë, tha Vučić duke kujtuar se një gjë të tillë e tha edhe përpara presidentit francez Emmanuel Macron, kancelarit gjerman Olaf Scholz, kryeministës italiane Giorgia Meloni, presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel, presidentit të përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Joseph Borrell dhe të dërguarit special të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak në takimin e Brukselit. Ndërsa nga ana tjetër kryetari i Partisë Socialiste të Serbisë Ivica Dačić ka thënë se është në interesin më të mirë të Serbisë që Aleksandar Vučić të jetë president dhe ai kryeministër. Është zgjidhja më e mirë për stabilitetin politik të Serbisë, jo për shkak të tij personalisht, por për shkak të interesave shtetërore dhe kombëtare, tha Dačić, raporton në media serbe Danas. Me udhëheqjen e presidentit serb Vučić dhe mua si kryeministër, Serbia mund të bëjë shumë nëse populli dëshiron të jem kryeministër i një Serbie të fortë, të qëndrueshme dhe të sigurt. Së bashku mund të bëjmë edhe më mirë dhe duhet të bëjmë edhe më shumë se kur, tha Dačić.